Ashtu vëllezër të ndershëm, prej meshkujve ka një kategori të meshkujve, çdo herë hesht. Çdo herë hesht. Shkon n'punë, punon me punës. Kur të vjen prej punës, gazetën ndër sjetlla, ulet, a kafja gati, a ose ja kam mësu zanati se piskot, menjëherë. Kafen gati, ushqimin gati, e qet gazetën. Vjen gruaja karshi, prit se po ja thot ndaj fjalë të ëmbël, s'ka. Prit se në të një tyth, s'ka. Kshir, lexo, ndro ket, merr atë tjetër, merr atë tjetër, merr këtë tjetër. Lexo çka s'lexon aty, pa prap e mbar. Fjalë të qëllume dhe jo të qëlluara. Edhe pastaj derisa i vjen e kotmja. Kur i vjen e kotmja, edhe prapë e merr gazetën me veti dhe shkon shtrihet te jastuku i tij i dashur shumë, edhe aty lexon e lexon e lexon e lexon, derisa të merr gjumi, gruaja e shkretë e shikon një fjalë s'ia thot. Paramendo tash çfarë mërzie ka ajo gru. Paramendo tash çka mediton, çka mendon ajo gru. Ndalet dhe kujton ndjenjat e saj o vëllezër të ndershëm. Për këtë arsye, do të thotë këta janë problemet të cilët janë në mesin e shoqërisë tonë.